ka ndodhur? Dë persona kanë shkuar të dëshmojnë në polici dhe më pas, pas dëshmjës e tyre, kanë ndodhur gjithë këto shëqërime, si është rjedha e njëjarjes? Nuk është ka që thjeshtë është të duhet ta thëmë këtë. është një operacion policor i cili duhet të vlerësuar, pasi, si që pa me dhe vetë nga kronika që anëmqua anë t'ju pak më parë, është një, gjarë, është një grup kriminal shumë kompleks ku përfshin disa individ të, të ndryshëm, disa individ me rekorde tekstuara kriminale dhe e gjithë historia uh, rezulton paktën nga edhimi para prak, pasi duhet të thënë duhet teksuar që janë edhimi para prake, sepse mund kemi edhe uh, zbulimet dhe nxareve të tjera, është uh, krimet pra janë porositur kërësisht nga jashtë, ka patur uh, ekzekutor, ka patur rolin e në kontraktorit, por edhe të personave të tjerë të cilët kanë dimuar në kryer e vrasis apo marjen e porosive.